Por ndryshe, hadi jashtë aktive gjonave, edhe një gjonë tjetër është ka në nuk për e tek më shpet, e dalja e hadive në Arafat. Dalja e hadive në Arafat jashtë ta për këtë gjonave, është edhe një mundësi e rronu. Si të në prej neve, gjatë ku është e din, apo me një tërgjumen, ati vlavit për Indonezije, ati vlavit për Malezija, apo për Tajvonja, për Nigeria, për Maroka, për India, për Indistani, për Kurdistani, për Kizmiri, për Kaka Arlaj, nuk ka me rëndësi, e atina për me të zajgu e shka e din si halët e muslimanve në venin tërë me atregu. Se të hire kje, a në Arafatja të regon, a në hotel, a në medja, a në rrug, a nga të haremit, a masavafit, për të hire kje për halët e muslimanve pak me folj. Pra ki ku i përgat, i përgat ati kongresit absolut, ku putu bohën ka lehare njërzit, edhe pojtoj ishin mlel në Bagdad, ishin mlel në Bagdad kongresi samiti islamit. Samiti, samiti, samiti. E ku shën praj samiti, samiti, që e në të mund bërgat ati? Ku shën të bu? Ata të shka e bombardojnë islamin për majnë islam si samita. Ku din ato islam si samit me majnë ato din kur anë i kërinë në qenë me në të? Ato një jetën e vetë, kur njëherë hapme se kanë bërë kur anë i kërinë samit islam për majnë? Ata të majnë, ata të e majnë samitin islamë? Kur pa puna me shku tank me lujnë në Paris, sa to samitit islam tank për lujnë. Kur pa puna me bërë zi lëke pa o hotel me ndrejt në London me brava taltonit, sa to samitit islam për ndrejtit. Kur pa puna na përbazen me sëtit me femna edhe në Korzik edhe në Hawaii me shku me bërëpëshim, kejtë sa to kongresit me bojnë me shbrami, sa to njerët edhe samitit islam për bojnë. Ative s'u ka hi e samitit islam me bojnë. Samitit islam me bojnë ulemat ata shka islamin e njofin. Vetëm ative hije ju ka, su kur shka ju ka hije ative kompjuterit, kompjuterit me shqirë, su kur shka ju ka hije ative teknikës, teknikën me shqirë, su kur shka ju ka hije pujtësime, pujtësin me shqirë, su kur shka ju ka hije kabajve dhe në shqirë, su kur shka ju ka hije politiqarve, politika, që aftu ju ka hije ulemove, shpamiti islam. Si ti punë për bëjnë, e pra, ma se ajo qëtëra shpo bajka dhe me argumentet shpo bajka, ti shpritëzëj rastin kër shkoj të haqë, ati vlavi kanë ajin rrug të më kësë, tregoj për halin e muslimanve, se shka janë të vujt këto treva prej anizve, shka janë të vujt këto treva muslimant prej të dushmanve më të lajt të islamit, shka janë të vujt muslimant në këtë vend të prej helmit anikut, prej helmit Israelit, edhe të helmit vlazrive dhe klishve dhe zëjve dhe pulave të Israelit, tregoj gjirif të ujt, une me vlazrit e min filan të kajnë e botës jam në këtë hal, edhe këta hadith e kanë përgjëtir me krizitët e hadith, e jo me shku në hadra që edhe me ngarku hodin e sret për delit.